rozmarin, timian, baziliku, parmigiano, gran padana, San Daniele. Questo fiore è più Italy. Ushqim, ver, thjeshtësia e ushqimit, kompleksiteti i vanës, është Italia është përveç Kolosiumit edhe krejt historisë Italisë është ushqim edhe pije. Thjesht, shnosht edhe shishëm. Ah, gjithësht në hotel Emerald, një risotto milanese edhe një tagliatelle me tartufo me një piedmont në biolo.